Si pas raportit Transparency International, Shqipëria është i vetëmi vend në Balkan që ka përkisuar më te perceptimin e korupcionit duke mbetur e fundit në rajon dhe Evropë. Në indeksin vjetor të kësaj organizate, Shqipëria ka humbur edhe tre vendet të tjera në një renditje botërore me 177 shtete. Për fajsues të organizatës Transparency International, u bëndhiri autoriteteve që të shmangin kapjen e shtetit. Korespondent të unë, Liriana Gollë, njofton nga Tirana. Organizata Transparency International publikoj sot indeksin e perceptimit të korupcionit si pas të cilit gjëndja Shqipëris këtë vitë është përkejsuar me 2 pikë duke rëndë dhe 3 vendë më poshtë në rënditjen botrore. Ka studimi doli që korupcioni është shtuar deri sa Shqipëria është e fundit në rajon dhe në Evropë, sepse ka marrë vetëm 31 nga 100 pikë në perceptimin e korupcionit dhe u renditën 116 nga 177 shtetet botës. Të gjithë faktorët besojnë se ndikojnë në perceptimin e institucioneve të pavarura, por edhe opinionin e ekspertëve për korrupsionin në sektorin publik të një vendi. Megjithatë ne kemi parë që vitet në të cilat ka pasur reforma edhe perceptimet e vendit kanë qenë në përmirësim por në ato vite ku nuk ka gjetur zbatim uh, shteti ligjor uh, dhe reformat të cilat kanë betur pes, do atëherë keme parë që indeksi përseptim të korupcionit ka, ka uh, të reguar përkejstim për vendin. Si pas studimit të Transparency International, Shqipria po përkejson në vazhdimësi të dhanat negative për përseptimi e korupcionit, nërko që vendet e tira të Balkanit janë në përmirësime siber. Shqipria ka përseptimin më negativ në Evropë për korupcion dhe gjendet në një grup me Nepalin dhe Vietnamin duke mbetur edhe pas Nigerisë, Etiopisë dhe Indonezisë. Abuzimi me pushtetin, aferat e fsheta, korruptive dhe ryshfetet, po shkatrojnë edhe shoqërinë shqiptare. Korrupsioni është i pranishëm në çdo nivel të qeverisjes, nga pushteti vendor dhe deri tek zbatuesit më të lartë të ligjeve pohojnë përfajsues të organizatës. Gjithashtu Transparency International në kuadrë të aspiratës të Shqipëris për qënë pjesë e bashkimit e Europian, por edhe në zbatim të detyrimeve të konventës së kombeve të bashkuara kundur korupcionit, i korkon të gjithë faktorve në qeverisje që të bëjnë punën e duhur për të quar vëndin në progres më të mirë në luftën kundur korupcionit dhe jo në rezultate që ne kemi patur vitet e fundit. Kjo index vjetor ma perceptimin perceptimi në korupcionit në sektorin publik me vlerësimin se transparenca më e madhe rritë përgjishmërin dhe ndalon korupcionin, shmankapjen e shtetit, financimin e erës të fushatave zgjedhore, monopolet dhe abuzimin me investimet publike. Rekomandimet e Transparency International vijojnë në disa sektor. Kërkojmë të ketë një përgjegjshmëri më të plot nga ana e zyrtarëve, nga ana e institucioneve shtetërore, institucionet e pavarura të funksionojnë dhe të bëjnë punën e tyre në zbatim të ligjit, në zbatim të shtetit ligjor dhe gjithashtu të kihet kujdes me sistemet e pastrimit të parave, financimin e partive politike dhe të fushatave elektorale laborale. Si pas indeksit perceptimit korupcionit për këtë vit në Evropën jug lindore, vendet me më pak korupcioni janë Turqia dhe Kroacia, nërsa më dobet në rajon janë Shqipria dhe Kosova, ndonëse se kjo e fundit është gjithur disa vende më lartë në renditje nërsa vendet me më pak korupcion në bot janë Danimarka dhe Zelanda e Re, nërsa ato më keq janë Afganistani, Korea e Veriut dhe Somalia. Për Amerikës, Iliriana Golli, Tiran.